Përshëndetje, të dashur shikues të emisionit të Diagnoz, kemi nisur edhe ditën e sot me këtë emision i cili dedikohet shëndetit dhe gjithmonë kemi të ftuar në studio mjek të mirë njohur. Është kënaqësia ime të prezantoj doktoresh Silvana Sadria, pneumologe. Doktoresh, mirë se erdhët në emisionin Diagnoz, sërish, sepse ne kemi realizuar intervista me tematika të ndryshme, por sot do të flasim për bronkiektazi. Mirëmbrëma, Freskida, mirë se u gjeta. Faleminderit dhe juve për ftesën. Si gjithmonë, koherent edhe me diagnoza dhe me temat që në trajtojmë. Nisur dhe nga shumë diskutimi që është bërë rreth kësaj sëmundje këto kohë të fundit, do kisha thënë që është vërtet temë interesante bronkiektazia, si duket si termi pa dëgjuar dhe ndoshta edhe prandaj dhe ka kureshte për të ditur se çfarë është. Realisht nga ana për kufizimit shkencor ose mjekësor, është një delatim i permanent dhe i pakthyeshëm i degëve të bronkeve. Ka dy lloj po themi mekanizmi të shpjegimit të kësaj sëmundje. Njëra që është anatomik, po dhe kryesisht është ky delatimi pra që është kryesisht në aparatin bronkial me ndryshime të strukturës së saj, apo dhe me modifikim të qelizave monoklonale të cilat çojnë dhe ndryshojnë gjithë të strukturë duke prishur elasticitetin e bronkeve dhe duke çuar në një hipersekretim apo mukus të shtuar. Sekrecione, po them në gjuhën e që ta kuptojnë, që kuptohet po në gjuhën e jargonin e përditshëm të popullatës. Ka dy lloj mekanizmash, pra thash, njëra është ky defekt anatomik, dhe kjo zakonisht në këto kemi llojet e bronkiektazisë që janë të lindura, ashtu siç kemi dhe të fituarat pastaj, që do të shpjegojmë dhe më poshtë nga vijnë apo nga se shkaktohen. Ka edhe një grup të tretë, pra përveç të lindurave të fituara, një grup të tretë idiopatik që nuk u dihet shkaku, në njërë as dhe mekanizmi, por që zhvillimin e tyre, mënyrën e diagnostikimit apo të anës klinike karakterizohen dhe futen me këtë deformim të strukturës të murit bronkial, që është pikërisht bronkiektazia. Doktoresha, do ishte mirë të flisnim fillimisht për shenjat. Pra si duhet ta kuptojnë që mund të kenë një problem tek mushkërit. Pastaj sigurisht do shkojnë për ta diagnostikuar, por fillimisht të kuptojnë shenjat. Para se t'ju them për shenjave, pakarisht për ne paraprakisht u bëra këtë ndarje. Pra kemi bronkiektazi të lindura, po, që janë një pjesë dhe gjenetike pra, dhe janë disa sindroma. Njëra nga ata është trakeobronkoomegalia, pra zgjerim dhe zmadhim i bronkeve. Pacienti fëmia lind me këtë sëmundje, është sindromi kartagjener që e quajmë neve, që është sinozit bronkiektazi dhe situs inversus, pra zemra në krahun e kundërt. Këtu kemi defekte të aparatit ciliar, të lëvizjeve, siç janë ciljet qimet në hund, janë aparati ciliar i pjesës mushkërisë për të thithur, për të pastruar gjithë sekrecionet. Këtu kemi këtë lloj defekti. Pra, që ka një funksion shumë të rëndësishëm. Kemi këtë lloj defekti dhe quhet sindromi kartagjener, është një sindrom tjetër, mukoviscidoza apo fibroza kistike. Po. Dhe kjo, këta, pra gjithëto janë të lindura. Këtu kemi deformim dhe kemi mosfunksionim i gjendrave ekzokrine. Dhe një sindrom tjetër, i cili ajo është komplet me deformim të trakeve bronkeve. Këta janë katër sindromat kryesore që i futen të bronkiektazit e lindura. Duhet kemi parasysh që shenjat klinike këtyre janë fëmijëve pra që kur kanë lindur, në fillim kemi këta duke mos funksionuar, pra duke pas trakeobronkoomegalin, duke mos funksionuar aparati ciliar, kemi kollën e fuqishme dhe ndonjëherë dhe kolaps të pjesës së mushkërisë që në lindje, të cilët të bëjnë të mendosh për një diagnozë gjenetike apo për të thelluar më tej nga këto bronkiolitet të shpeshta që bëjnë dhe ndaj diagnostikohet tek fëmijët dhe janë këto të lindura. Kurse tjetra janë bronkiektazitë e fituara, ajo që është edhe pjesa po them më e madhe, se këto janë jo në përqindje jo të shpeshtë në popullatë, janë sëmundje të rralla. Fatmirësisht janë të rralla. Dhe ndoshta më përpara jetë gjatësia e këtyre ishte, domethënë, kishte që thonin deri në 18 vjeç, deri në 14 vjeç, jo, nuk është më kjo lloj prognoze tek lindurat, po, jetojnë gjatë me një ndjekje kuptohet të gjitha tani edhe mekanizmi edhe
mjekimit edhe diagnostikimet janë cilësisë krejt tjetër, që që gjatësia e tyre është rritur me shumë vite. Kurse ajo që është, po them, më shpeshta, është brokitezit e fituara. Dhe kush janë, po themi, personat të cilët janë të predispozuar për këtë të fituarat. Ne kemi diskutuar shpesh për bronkitin kronik, kemi diskutuar shpesh për spokun. Këta janë dy sindroma shumë karakteristike të cilët me zhvillimin e kohës të tyre mund të çojnë në bronkektazi ose mund të jenë dhe të bashkëshoqëruara shumë shpejt gjatë rrugëtimit të tyre. Tuberkulozi, një smundje që mund të çojnë në bronkektazi. Pneumonit e ndryshme, kryesisht tek fëmijët, për shembull ata që janë sindromi intersticial, pneumonit nga pneumokoku, stafilokoku, të gjithë të llojet e mikrobeve bakteriale, bën shkak për pikërisht për këtë deformim struktural të bronkeve dhe këtë dëmtim të aparatit ciliar që mund të çojnë në bronkektazi. Këto ndodhin për shkak të mos ndjekjes, doktoresh, agravimit të sëmundjeve, pra që përderisa, po themi, këto sëmundje mund të jenë shkaktarët. Por sigurisht është një mos trajtim i tyre që shkon deri në bronkektazi. Jo gjithmonë është mos trajtim, që të jemi korrekt. Jo gjithmonë është nga mos trajtimi. Një mos trajtim adekuat dhe ndjekje adekuate sigurisht që çon edhe në këto. Pra, një pacient që kalon bronkitit të shpeshta her pas here gjatë viteve, shpesh herë dhe të patrajtuara mirë, pra mos një regredim jo total gjatë trajtimit, gjithmonë lën një gjurmë. Duke lën gjurmë bëhet shkak për bronkitin tjetër të rrallës dhe kështu gradualisht ato çojnë në deformim. Duhan, ne kemi diskutuar disa herë për bronkitin edhe për spokun që shkaktari kryesor është duhani. Pra, pacientët që janë të predispozuar për këto dy diagnoza janë kategori, domethënë bashkëshërisht të lidhura dhe me bronkoektazin. Sepse një ulje imuniteti në këtë tillë persona, një ndryshim virusal, çdo lloj virusi qoftë, jo vetëm i viruseve që përmendim herën e fundit. Të gjitha këto janë faktor permanent të jashtëm që i bin bronkut, që janë ndryshojnë strukturën e vet, të qenurit e vet. Nga ajo globi që i themi në alveolave, bronkave që janë aq të lëmura, aq të bukura, në efektin e këtyre shkaktarve, kemi deformimet e tyre, kemi çrregullim të strukturës vet anatomike me dëmtimet kartilagjeve të brendave. Dhe gjithë këto pastaj çojnë në pikërisht në këtë lloj deformimi dilatant, i cili është i pakthyeshëm pastaj, që i bashkërendon bashkë me bronkoektazin, i lidh bashkë me bronkoektazin. Doktoresha, ju na treguat, po themi, shkaktarët. Cilat janë simptomat? Kollazh kryesor, apo ajo çfarë e këta i karakterizon më shumë, është bronkorreja, që i themin e ndryshë, ose kolla me sekrecione. Sekrecione që janë gjithmonë të shtuara, shpesh edhe me ngjyrë, që këtu kemi praninë e infeksioneve, pra, ndoshta mekanizmi apo ndryshimi struktural, po themi bronkoektazis me spokun, me këtë është i ndryshëm, ama bashkohen të gjithë në një pikë në këtë lloj degenerimi, në këtë hipersekretim të sekrecioneve, pra mbështetja aty të sekrecioneve të mbledhura, të cilët shpeshherë me raktin reflektor të kollës dalin dhe në sasi të shtuar. Kështu që sekrecionet janë kryesore, pra bronkorreja, koll me bronkorre. Sekrecionet shpeshherë bëhen me gjak, pra pacientët kanë koll me sekrecione me gjak, të cilët në njërë gjaku është i qikë të merrus, alarmus, pra a i mund mos vi as njërë tek mjeku për bronkët me sekrecione, sepse ata her pas here dalin për një kohë dhe mund të qetsohen, apo mund të përdorin e mjetet rrethanore dhe kohë, ajo sekrecioni qetsohet dhe humbet në gjyren, ama kur sekrecionet bëhen me gjak, është thjesht që një alarmusi që pacientin e bjen edhe shumë shpejt tek mjeku. Këto të treja janë kryesoret. Por më së thëm pastaj që duhet kuptojmë që bronkoektazia, duke qenë shoqëruese e këtyre smundjeve ose ndërlikim edhe i këtyre smundjeve, shoqërohet edhe pjesë të tjera me vështirësinë e frymarrjes, me ulje të kapacitetit pulmonar në të rast do themi për kur të themi diagnozën që kush janë mjetet për cilët ne do flasim. Dhe këto kanë një disple, nuk arrin dot sidomos në ngjitje në shkallë, e kuptojnë që ka një vështirësi në frymarrje. Edhe në aktivitete fizike? Po, sigurisht që ndikon shumë në aktivitetin e përditshëm, realisht, në fizik dhe atë të përditshëm. Ka raste pas të kure kemi në stadet e treta dhe të katërta, bëhet shumë edhe po themi invalidizus, paralizus për të kryer aktivitetin.
Ndaj themi që është smundje, po themi e rrezikshme, sepse çon në kolaps në atë fibrozën, në ndryshimin e komplet strukturës dhe mund të çojë edhe deri në invaliditet. Kështu që këto janë shenjat kryesore klinike. Doktoresha, kjo kola është e shpesht, po thuaj se gjatë gjithë kohës, apo e shtrirë në kohë, po themi për disa muaj, por jo shqetësuese gjatë ditës, për shembull, ditë natës. Kaci, është e lidhur edhe me karakterin stinor, në pjesë të ndryshme të vitit ajo mund të shtohet, por zakonisht ajo është, po themi, e shpesht. Sekrecionet në njërë janë të pandara, për shumë ka pacient që thonë nuk më hoqë njërë këto sekrecionet, e thotë dhe vetaj se bezdiset nga kjo, si do mos nga zgjimi i mëngjesit, që është mbushur plot nga qëndrimi gjithnatën i shtrirë, akti reflektor i të ngriturit shoqërohet pikërisht me këtë zonë. Po natën a kanë probleme me gjumin, me frymarrjen? Në momentet kur kalojmë në stadit, pra kur kemi vendosur edhe spokun, sigurisht që kanë probleme me dispnen, detyrohen flenë me dy jastëk, në mënyrë që të rri ka fazi krajërorit më ngritur lart, sepse kanë vështirësinë e frymarrjes. Dhe të lirohen rrugët e frymarrjes nga pjesa e sekrecioneve. Në rastet kur janë gjenetike, tashmë ne e dim, pra janë të lindur, në moshë të vogël zbulohet. Po në rastet e fituara, cilat janë grup mosha që preken më shumë? Grup moshat më shumë janë, dhe më thonë, mosha që është duhanpirësve realisht, që po themi mbi 40 vjeç, mbi 40 vjeç ti rrinë edhe në pjesën e diagnostikimit, 26 vjeç është mosha më shpesht e kapjes të kësaj patologjie, dhe përthasht të predispozurat janë pikërisht pacientët me duhanpirës, edhe pacientët që kanë kaluar shpesh pneumonit të ndryshme, bronkitet të ndryshme, të patrajtuara mirë, pacientët që kanë kaluar tuberkulozin janë të predispozuar, që kjo lloj kategorie ne gjithmonë kemi fokus dhe vëmendje për të shkuar dhe drejt diagnostikimit të kësaj smundje. Doktoresh Silvana, ju pak më parë thatë që tashmë nuk mund themi se një i lindur me këtë diagnoz rrezikon jetën e tij. Më parë thuaj deri në 14 vjeç mund të jetonte. Tashmë fatmirësisht mund të jetojë, të ndiqet natyrisht nga mjekut. Por për rastet e pacientave tashmë të diagnostikuar me këtë sëmundje, të cilën e kanë të fituar gjatë jetës, a rrezikon jetën e tyre? Atëherë, që t'ju korrigjoj pak ose ndryshe të mirë kuptohem më shumë. Pra, prognoza e pacientëve të cilët janë me simbronjektazi të lindura, jetëgjatësia është rritur shumë. Pra, në qovë se për para në thonim 14-18 vjeç, tani nuk mund të themi mosh, sepse shkon edhe me vite shumë. Më kuptohem, pra, prognoza jetëgjatësia në vite është rritur. Ashtu si që mund të them, duke bërë tani, duke u kthyer përgjigje pyetjes tuaj, që pacientët që vuajnë nga kjo, ndryshe nga prognoza që kanë smundjet e tjera, kanë shkurtuar jetëgjatësinë e tyre me këtë, pra me të fituarën. Cilësia e jetës së këtyre pacientëve me mbrojtjet e fituarave nuk është aq, domethënë ne pranej gjithmonë flasim që të trajtohen, të diagnostikohemi shpejt, të heqim ca vese ato që ne kemi në dorë për pjesën e perandalimit të smundjeve, sepse cilësia e jetës dhe jetëgjatësia në këtë rast e kemi shkurtuar. Pra në rastin e parë, po themi kemi fituar shumë vite jetë, në rastin e dytë i bie kemi do humbim vite jetë. Mm-hmm. Diferencimi, po them, i rrezikshmërisë së kësaj smundje. Po. Doktoresha, cilat janë mënyrat më të mira për të diagnostikuar? Cilat janë ekzaminimet efikase? Atëherë, diagnoza mbështetet në tre pista, po themi. Përsa i përket të fiturave, ka një sër ekzaminime që bëhen, pra deri në realizimin e mungesës e këtyre gama i globulinave që ato ka, mungesën e faktorit antitripsinës, pra janë shumë specifike. Kurse përsa i përket pastaj pjesës tjetër, si të lindurat edhe të fiturat, është klinika në rallë të parë, është ekzaminimi i sputumit bakteriologjik që bëhet për të parë shkaktarin e mikrobeve, është radiologjia, e thjesht që mund bëjmë qoftë grafia kur ne nisemi për dyshimin dhe pastaj vërtetohet dhe diagnoza vendoset me ekzaminimin me CT, me CT scanner, pra me scanner, ekzaminimin radiologjik. Pra shtyllat kryesore janë klinika, ekzaminimet biokimike dhe bakteriologjike dhe ekzaminimi radiologjik. Është në mbivendosin e kur kemi rastin e spoqeve e tjerë, është prova funksionale respiratore ose spirometria që njifet për të parë pra a kemi reduktim të kapacitetit pulmonar,
dhe të gjithë bashk vendosin diagnozën e bronkoektazis. Ndihmojnë mjekun për të vendosur diagnozën e bronkoektazis. Duhet kemi parasysh tash të janë gjithmonë bronkoektazirat janë smundje shoqëruese tash me smundje të tjera. Pacienti mund të ketë ndërlikime nga kjo smundje, qoftë hemoptizi, abses, nefropati, pra mund të prekë pjesën e veshkës, jo detyrimisht bronkoektazia, por mbi vendosje të shpeshta të infeksioneve. Të tyre çojnë deri në këtë lloj sindromash të tjera, në prekje të cipës së trurit, në nefropatit, në smundjet e veshkave. Kështu që bëhen komplekse gjërat dhe ndërlikimet në njërë janë më të rrezikshme se sa vetë smundja. Pikërisht, pra, është në dorë të pacientit që duhet të parapri të gjitha këtyre rrezikeve ndërlikimeve të mëtejshme. Dhe duhet pa tjetër të jetë, po themi, një alarm ajo kolla me sekrecion. Po, pa tjetër. Ne e kemi thënë deri tjera, që një kollë e cila zgjatë mbi 2 javë, që nuk po merë trajtim me mjetët rrethanore tona ato 4-5 ditën e parë, gjithmonë pacientit duhet ta bëj të ndërgjeshëm për të vajtur tek mjeku. Ndërkohë, përsa i përket bronkoektazis, ndoshta nuk është, po themi, ajo kliku i parë, sa ti shkon te mjeku, diagnostikohet bronkoektazia. Sepse thash duke qenë fituar... Edhe kjo është rëndësishme ta themi. Po, duke qenë fituar, të ndaj është kjo pjesa e fituar, është bashkëshoqëruese në njëre smundjeve të tjera. Pra, ndaj përmënda të këtoresha bronkitin kronik, spokun, azmon, turbukulozin, pneumonit e ndryshme, tumoret, pra gjendjat që janë blokuse, që kanë blokim, që janë tumoret, prania e pacientit që, klientit që punojnë me gazrat e ndryshme, prania acidit nitrik dhe shumë gjërave të tjera, duke qënë permanente, këto qojnë deformin strukturës dhe ndaj ne themi bashkëshoqëruese në ko, ne dyshojmë për pjesën e bronkoektazis, sidomos kur sekrecionet vazhdojnë dhe a i ta ankon, të njëte një gjithë të thot, unë dhe kur s'kam kohë, kam sekrecionet, thot. Dhe më thënë të orienton, e bën mjekun të zgjuar, që shiko, se këtu duhet ndalësh më shumë, nuk është më thjesht vetëm një bronkitis zakonshëm, për dirë sa fakti që përsëritet. Dhe ndaj kërkohet pastaj ekzaminimi skanerik për të parë më in si këtë strukturë lobare të pjesës së mushkërisë, këtë strukturë anatomike që a ka deformim në thellësi të kësaj strukture që është mbi vendoset bronkoektazia. E thënë në fjalë ndoshta më të thjeshta për mos të bërë mekanizma shumë, është si puna, si them doktoresha, goglat e mushkërisë që janë aq të lëmuar në bronkoektazi fillojnë të deformohen në mënyrë të tillë që mbes këtyre ngelin sekrecionet. Dhe këta janë gjithmonë mbi ngarkojnë gjithkohës. Njëherë janë gjithkohës permanente se nuk arrin gjokë në atë rrugën, qoftë nga deformimi strukturës, qoftë nga prishja e mukusit ciliar, e aparatit ciliar, që ai të dali dhe lirshëm. Në njërë bëhet edhe e bezdishme kjo pjesë dhe momentin që bronkoreja vazhdon dhe del, atëre gjen rrugën dhe ajo del. Dhe nga njëra anë, kjo është një gjë pozitive, për nga anë atjetër është gjëja që të qonë ty pikërisht të pjesa e diagnozës. Doktoreshet, cili është trajtimi më i mirë? Do ta themi për të dyja rastet, edhe në rastet e lindura, edhe në rastet e fituara. Atëherë, trajtimi, duke u nisur thash nga mekanizma që ne i shpjeguam, edhe trajtimi pak a shumë shkon në këtë lloj shkaqe. Në bronkoektazitë e lindura kuptohet nga defektet dhe mos ekzistenca e gama e globulinave bëhen terapit me të tillë gjëra. Në pjesët e ndjekja vazhdueshme, pra ai funksioni që tham që bëhet spirometria, ekzaminimi i sputumit, në varësi të këtyre shton edhe pjesa e trajtimit. Trajtimi konsiston në gjë, në reduktimin e këtij sekrecioni të shtuar. 1. Në eliminimin e shkaktarit që e ka shkaktuar këtë sekrecion të shtuar që në rastet kur kemi një ekzaminim sputum, një sputokultur, pra mikrobet, pikërisht këtë shkaktar ne shkojmë dhe e luftojmë, e cila është në përmjet antibiogramës, pra kur bën ti kulturën të ka dalë lloj mikrobit, në këtë rast luftohet me antibiotik. Pjesë tjetër e trajtimit është edhe simptomatik, pra në kur ke temperaturën, në varësi të temperaturës, kur ke kollën, kur kemi dëmtim të funksionit me inhalator, që kemi pompat ndryshe që i themi neve. Do të shkojnë të kombinuara, pra dhe mjekime. Shkojnë të kombinuara. Trajtim tjetër, pra përveç klinikut medikamentozit, kemi dhe kirurgjikal. Në të zonë kur ne kemi deformimin më të madh, mund të rezektoj, mund të heqim një pjesë të mushkërisë. Dhe ky është një lloj trajtimi tjetër, pra nëse këto simptoma
dhe ullet funksioni bëhen kërcënuese për jetën, shkojmë dhe heqim atë pjesë të moshkërisë ku kemi përqendrimin tonë më zakonisht është në baza, zakonisht ka lobet e mesme femineve edhe lingulën, dhe pikërisht në këto pjesë bëhet rezeksioni i moshkërisë. Pjesë tjetër është aerosol terapia, pra avujt që bëhen, që gjithë shkojmë për të hapur këto rrugët e frymarrjes. Tjetër është fizioterapia, e vazhdueshme ushtrime që i bëhen pikërisht moshkërisë. Fizioterapike janë specifike me ushtrime të posaçme, po janë specifike në mënyrë që ne të kemi këtë funksion trujtër, këtë rrugë pulmonare të hapura. Këto janë kryesisht, domethënë, terapitë në këtë drejtim janë, pra që nga fizioterapia, aerosol terapia, medikamentoze dhe kirurgjikale. Dhe në rastet kur janë të lindura dhe në rastet kur janë të fituara, doktoresh? Po, po. Përveç të lindura, thash, ka një specifik pak më të veçantë, sepse ata kanë terapi me imunoglobulina, janë sa gjëra imunologjike. Ka të bëjë dhe moshë, po, sigurisht. Janë duke qenë pjesa e moshës, por trajtimi bazë është pikërisht i këtyre shtyllave. Doktoresha, më bëri përshtypje pak më parë kur that ndërlikimet. Po në rastet kur është neglizhuar dhe kanë nisur pastaj edhe prekja organeve të tjera. Po është jetë kërcënuese. Thash, domethënë në këtë rast është jetë kërcënuese, është invalidizuese, pra futet në diagnozat e invaliditetit, që pacienti arrin pra në, po themi në SPOK stadi 4, në deformime të vazhdueshme, ku funksioni pulmonar tashmë është i ulur, dispnea bëhet edhe në qëndrimin ulur, jo vetëm në ecje, dhe tash futet në një nga diagnozat e invaliditetit. Kështu që sa më shpejt të diagnostikohet, sa më mirë të ndiqet, aq më mirë është edhe prognoza pastaj. Cilat janë këshillat e fundit që ju jepni shikuesve tanë? Gjithmonë e themi, edhe do t'a rithemi, që duhani. Të parandalosh, po është më mirë, dhe duhani është një nga faktoret kryesor. Unë e them shpesh këtë gjë për arsye sepse tashmë, edhe qoftë cilësia ajrit, qoftë na njëherë kushtet e punës, që gjithmonë janë, pra edhe sigur më spinin duhan, mjaftojnë shumë këta nga këto faktor, të cilët na e bëjnë pak më të vështirë dhe më komode cilësinë e jetës, favorizojnë një sër lloj smundjesh. Ndërkohë, ti shton dhe një gjë të tjetër të jashtëm me dorën tënde, po themi, i cili është duhani. Është shumë, po shumë determinues në shumë diagnoza. Unë e flas me pasion për pjesën e moshkërisë, po ju siguroj që edhe një kardiolog të njëjtën gjë do thoshte për pjesën e vet, dhe një gastrohepatolog të njëjtën do thoshte. Ato që çliron duhani, qoftë katrani e qoftë 4000 sa lloje shka që çlirohen nga duhani, aq shumë i veshin muret edhe vazat, sepse në çdo organ pastaj mund të preken edhe të shkaktojnë shumë probleme. Një nga ato cilat është edhe bronkoektazia. Kështu që atë që ne kemi vetë në dorë është që ne të paktën informimi të jetë, njerëzit të jenë të informuar dhe të dinë se çfarë, domethënë çfarë i gjen nga kjo gjë, sepse zgjedhja pastaj është e secilit. Ndima nuk do t'i mungoj askujt, qoftë për suportin për lëndjen e duhanit, qoftë për diagnozën, por gjithçka fillon nga vetja. Kështu që edhe trajtimi në këtë rast fillon nga vetja. Një pacient i cili t'i bëhet e ditur që shiko ka filluar një deformim, qoftë struktural, qoftë funksional i moshkërisë, dhe shkaktar është duhani, duhet të jetë absolutisht i ndërgjeshëm. E kuptoj është shumë e vështirë, lufta me duhanin nuk është ashtë thjesht, është një lloj varësie në njerëz si varësitë e tjera, do shumë mund, shumë vullnet, por është hapi i parë që ti të reduktosh këtë lloj smundje, se tash është e fituar, pra është e fituar nga gjërat që ti ke kaluar, ca i ke në dorë, ca si ke në dorë, duke qenë e fituar, atë që ke në dorë, ke që të bësh pikërisht lëndjen e duhanit. Është kryesor. Pastaj cilësia e jetës, jeta e shëndetshme, aktiviteti fizik është gjithmonë bashkëshoqërues. Aq sa themi lini duhanin, po aq shkojmë tek aktiviteti fizik. Pra, të dyja janë në kryesoret për sa i përket shtyllave të shëndetit. Doktoresha, ju falenderoj shumë për gjithë informacionin që ju keni përcjellë sot në emisionin Diagnoz, për kurreshtin e të gjithëve për këtë sëmundje dhe për të dhënë shpresë që nuk mund të humbasim jetë nëse prekemi nga kjo sëmundje dhe nëse ne e ndjekim, diagnostikohet në kohë dhe bëhet terapia e duhur nga mjekët. Pikërisht, ishte përmbledhja më e duhur që mund t'i bëja. Të falenderoj shumë, doktoresh Silvana. Faleminderit. Ne si gjithmonë ju kemi në studio. Suksese edhe juve. Shikues të nderuar, kemi mbyllur pjesën e parë të emisionit Diagnoz. Unë dua të falenderoj ata të cilët mundësojnë këtë emision, është Spitali Amavita, Mega Pharma dhe Testi Nifti.